Të dashur shqiptar, dua ta di përse arbëreshët e Italisë nuk e dinin fjalën shqiptar, nuk e dinin fjalën Shqipëri. Për të njëjtën arsye që edhe unë, kur e lash Shqipërin, nuk e dija fjalën veting, e cila vjen nga fjala veteriner në gjuhën latine, ai që përzgjidh kafshët e shëndosha, edhe në Shqipëri përzgjidhen gjikatësit e shëndosh nga ambasadat e huaja. Pra, shqiptarët që e kanë lënë Shqipërinë në vitet 90, nuk e dinë do të thotë divulgoj, që vjen nga latinishtja, do të thotë tregoj. Pra, kryeministri i Shqipërisë bashkë me shpurën e tij e kanë prishur fare gjuhën shqipe komplet dhe shqiptarët që e kanë lënë Shqipërinë 30 vjet më parë nuk kuptojnë as një fjalë nga ato që thohet në televizion. Gjuha shqipe është prishur në këto 30 vjet. Tani merrni me mend se sa shumë është prishur gjuha shqipe nga koha që arbëreshët e lanë Shqiprin, ai ka e kombit, morën pasuritë e tyre dhe e lanë Shqiprin turxjve. Shqipria mbeti në erësir 500 vjet dhe nga arbresh në u zgjuam në shqiptar. Çfarë ndodhi të dashur shqiptar? Tani jemi të mëshëmish më kjo që Fjalori që ne mendojmë se është krijuar nga gjuha e Buzukut, kjo është një gjuhë shumë e vonë. Vepra e Buzukut është një falsifikim. Pse? Fjalori Frank Bardhit përdor një shqipe shumë të lashtë se sa fjalori i Buzukut, të dashur shqiptar. Po kjo është e tëmërshme. Pra, gjuha shqipe e shekullit të 17 dhe 18 është pikërisht ajo gjuhë e cili lindi fjallën shqype, shqyptar. Ta shikojmë ne tani para se si vetuaj se si lindi kjo fjallë dhe si lindi fjalla shqypni. Për ta kuptuar origjinën e fjalës shqipni dhe shqiptar, duhet të kuptojmë një zbulim të jashtëzakonshëm që kam bërë vetëm unë. Unë kam gjetur që fjala miza në shqip ka rjedhur një lloj si fjala myza në gjuhën e Cakonias, është një dialekt spartan dhe kjo vjen nga fjala mia e helenishtes së lashtë. Pra gjuha shqipe është shumë e lidhur me dialektin dorik. Dhe ka shumë fjalë të përbashkëta me gjuhën e Cakonias. Kjo do të thotë që ne jemi autokton, por fjalën Shqipëri, Shqipni nuk e kanë dëgjuar kur as arbreshët në Greqi, as qamët që erdhen nga Greqia, as arbreshët që ikën nga Shqipëria për në Itali. Pra, fjala Shqipni ka lindur shumë vonë, nuk është një fjale lashtë. Tani, Holger Pedersen, një studios danes, ka bërë një studim tjerë zakonshëm. A i ka vënëre që fjala si e toskrishtes, është më e vjetër se sa fjala sy e gegnishtes. Pra, i njëjti ndryshim fonetik që ka ndodhur mes fjalës miza në myza në jonë sakonias ka ndodhur me fjalën si në sy. Pra, joha gege sillet si dialekti spartan dhe joha toske sillet si dialekti atikës. Kjo është e lëmeritshme. Tani Holger Pedersen nuk din të gjëfare për fjallën Miza, unë kam zbuluar këtë zhvillim fonetik krejt rastësisht në mënyrë të pavarë nga Holger Pedersen duke studuar origin në fjallës Miza, që vjen nga Mia, pra Ia është bërë y në gjuhën e cakonjas dhe në gjuhën gege të dashur shqiptar. Madje ne kemi dhe fjallën Mizon, bie shumë dëborë, e cila është krijuar me prapashtesën Izo të gjuhës helene të dashur shqiptar. Pra Mizon do të thot bie bor si mizat. Dhe ky të dashur shqiptar është çelësi për të zbuluar origjinën e fjalës shqype dhe shqipe të dashur shqiptar. Dhe tani do të vim në një kapitull tjetër të filmit ton të bukur për Shqipërin ton të dashur, e cila në periudhën e Bizantit nga shekulli dhe deri në mesjetën e vonë e gjithë Shqipëria, Iliria e dikurshme, është quajtur Sklavonia të dashur shqiptar. E gjithë do të thot Sklavonia? E pra, kjo vjen nga fjala Slava, që do të thot i famshëm në gjuhët slave. Pra Slava është origjina e fjalës Slavët, në përgjithësi, që u dhindën në Ballkan, në Iliri në shekullin e gjasht të erëson dhe e fshin nga faqja dheut gjuhën i lira. E rafshuan gjithë me tokën. Dhe ashtu betur, dhe të kishtë mbetur, por familja të dhe familje të tjera të shqyra filluan të gërmojnë tokën dhe ata filluan të gjenë tekste i lira që ishin në helenisht, moneda i lira që ishin në helenisht. Kojnon, lisja tanë, kojnon, aulonë, Koj nën orikion, koj nën skëdrinon, koj nën labjatan, kojnon, rizon, koj damastinon, o bo bo, koj qëfar po ndodh, kështu të dashur ilir, të dashur pëllazg, qëfar ndodhi në këtë vënd, ne nuk duhet të kishim gërmuar këto vëndet të lashta sepse i lirët flisnin helenisht të dashur shqiptar. Kjo është e gjitha që kanë ndodhur. Pra, ne do të pendohemi që jemi marrë me arkeologi sepse del që të gjitha qytetet shqiptare janë qytete i lire me moneda argjendi i lire dhe me shkronja të bukura i lire ku shkrohe gjithë gjë helenisht. Pra, fjala sklavus, që do të thot një slav, fjalë për fjalë, u bë origjina e fjalës sklavonia në gjuhën e Mesjetës, në gjuhën e Bizantit. Kështu është quajtur Shqipëria, sklavonia, Iliria, Kroacia, Serbia, sklavonia, sklavonia, sklavonia. Tani kjo është origjina e fjalës shkljau në gjuhën arumune, shqa në gjuhën shqipe, eslavo në gjuhën e Asturias, eslau në gjuhën katalan, slav në gjuhën angleze, slava në gjuhën e Irlandës, slav në gjuhën e Welshit, slav në gjuhën franceze, slav në gjuhën e Friulias dhe slavo në gjuhën italiane. Kemi në gjuhën portugeze eslavo, në gjuhën rumune slav dhe shkjau kemi në gjuhën spanjolle e slavo dhe në gjuhën veneciane slavo. Pra me gjithë se gjuha latine kishtë e vdekur, këto gjuhë bia të latinishtes akoma e përdornin latinishtën si gjuhë kishtare dhe kjo gjuhë fillon dhe evoluon gjuhë latine, me gjithë se ishte gjuhë e vdekur dhe fut nga helenishtja fjallën sklavos dhe bën sklavonia. Emri i liris, kështu bë. Tani, qëpër ndot në gjunë latine? Onja është një prapa shtese bukur që ju vijhet përëndive. Kjo fjalë dë me thënë sklavonia. Kjo në gjuhën shqipe, të dashë shqiptarë si shkiawonja ose shkiavonia. Evoluon kjo fjalë në gjuhën shqipe dhe pra pashtesa e bukur latine onja, rrudhet në gjuhën shqipe dhe bëhet nja. është origjina e fjales shqyp nja, e kuptoni vlaz ose vlaz nja, pra është kjo nja nga onja e latinishtes. Ka hyrë kjo onja e latinishtes në gjuhën rëmune dhe në gjuhën arëmune për të kryuar gjithashtu emra perendish dhe emra kafshës që përfajsojnë perendit. Për shambull, fjala Shqiponia është kryuar një loj në gjuhën e bukur rëmune, arëmune dhe Shqipe nga kjo prapashtes o një. Ta shikojmë se si shvillohet kjo prapashtes në gjuhën e frangë bardhi të dashur Shqiptar. Tani të dashur shqiptar, fjala Slavonia në gjuhën shqipe fillon dhe evoluon dhe krijohet në gjuhën shqipe fjala Skjaunja, ju betohem. Ky është një analogizëm i shqiptarëve, i regjistruar nga Frank Bardhi, një prift. Dhe pastaj, kjo shkurtohet si gjithmonë në shqip, fjalët shkurtohen dhe nga Skjaunja e gjithë i liria dhe Shqipëria quhet Shkjenja. Një loj si Shqipënia e këtoni apo jo ja, është e njëta prapashtes për krim në fjales Gegnia, Shqipënia dhe Shqenia. Ja pra, kjo është origina e fjales Shqipënia të dashu Shqiptar, kjo prapashtes. Tani, ju nuk e dini që Fjala shqype nuk do të thot shqiponj. Absolutisht jo. Fjala shqype, të dashur shqiptarë, në shekullin e 17 do të thoshte qift. Pra kjo qifti është një shpend, është një skifter. Jo shqiponj. Fjala shqipe ka hyr më vonë në gjuhën shqipe. Pra Në gjuhën greke, fjala siftis, që është në shqip qift. Po ashtu në shqip fjala skypeia, të gjitha këto fjalë në greqisht dhe në shqip kanë ardhur nga akcipiter ose akipiter, akcipiter është e pamundur të gjehet shqiptimi i saktë sepse gjuha latine kishte vdekur dhe kjo fjalë fillon dhe evoluon Në gjuhën e bukur shqipe dhe në gjuhën e bukur greke, të dashur shqiptar. Pra, kjo fjalë është krijuar mbas shekullit të 15, kur Arbëreshët ishin përzant tashmën nga Shqipëria. Dhe ata nuk e dinin fare çdo thot fjalë shqype. Nuk ekziston në Arbërisht Shqype. Ka kuptimin çift, të dashur shqiptar në Arbërisht. Edhe në gjuhën e Sakonias Pra ky skifteri është Acipiter, Axipiter dhe Shqype ose Shqypeja në Shqip. Pra, edhe fjala qift, edhe fjala skifter, edhe fjala shqype kanë të njëjtën origjinë. Tani kjo është për te imaginatës njërzore kjo që ka ndodhur. Këtë e dim me siguri sepse kjo hyri në gjuhën bizantine si kësifteri, ka dhe në gjuhën shqipe skifteri, dhe varianti i helenishtes ka dhe në shqip qift, pashtu në gjuhën helene ciftis. Pra edhe gjuhë helene edhe gjuhë shqipe kanë evoluar në të njëtën mënyrë të dashur shqipëtar. Shikojni me vëmendje këtë zbulim madhështor, sepse kjo është origjina e fjalës shqipe dhe shqype. Pra nga ia ka dal një zhvillim fonetik në gjuhën e dhe në shqip. Pra nga Xifteri, nga Aksipiter ka dal fjala shqype dhe qift, që të dyja kanë të njëtën origjinë. Dhe tani, në gjuhën shqipe, pra pashtesa onja e cila u krijua për sklavonia shkurtohet në shqenia dhe në vend të fjalës shqenia krijohet fjala shqypnia të dashur shqiptar por fjala shqypnia nuk është sklavonia, është fjala shqype plus prapashtesën e emrit sklavonia. Dhe ky është një neologizëm që dallohet vetëm në fjalorin e Frank Bardhit. Pra, Frank Bardhi thot që Iliris ose Iliria ishte shkjaonja dhe shkjenja. Pra, kjo nja është origjina e emrit të shqipnia dhe vllaznia, pra është prapashtes pashtesë krijuese në Shqip, është krijuar mbas shekullit të 16. Nuk do e besoj kur po të ma tregonte dikush tjetër këtë zbulim, është bërë ky zbulim krejt rastësisht duke lexuar fjalorin e Frank Bardhit, të dashur shqiptar. Pra Buzuku e ka përdorur me kuptimin e shkabave. Në fakt fjala shkaba gjendet në rumanisht, skaba dhe ka kuptimin Shqiponia bisht bardh. Pra qërënë si ka, nuk është fjallë Shqipe. As fjalla shkaba, as fjalla qift, as fjalla shqype dhe kërim. Shqypenia është kryuar si pas modelit shkjenia ose sklavonia. A kuptonja po jo, është kryuar në bas shekullit të 17. Kjo të regon që vepra e buzukut është një falsifikim, ashtu si që kam thënun, sepse në veprën e buzukut janë futur shkronja të alfabetit serb, që kanë dal nga një reform e bërë në mbretërin e serbisë në shekullin e 18-19. Shkronjat e alfabetit serb janë përdorur për të shkruar me sharrin e buzukut. Sepse gjuha shqipe ka pikërisht disa fonema që ndodhen vetëm në shqip, në serbisht, në gjuhën polabian, në gjuhën çeke dhe në gjuhën sorbian, të poshtme dhe të sipërme, aty nga Gjermania qendrore, është një tingull i veçantë i shqipes, q, shqip. kjo q nuk gjendet në gjuhën e arbëreshve, edhe në gjuhën e vetë Frank Bardhit kjo është me kë. Shkypeja me kë, nuk ishte bërë akoma që. E kuptoni apo jo? Shkypeja është bërë shqypja në Shqipëri mbas shekullit të 17-18 në influencën e serbishtes. Është formuar fjala shqypënia të dashur shqiptar. Edhe prapashtesa nia është bërë pra pashtese Gjuve Slave, nga latinishtja. Bani me shëndet. Ju bëft mirë, gjake dhjam, mjalti serb të dashur shqiptar. Unë kujtoja se kishim gërën vetëm mjalt grek. Pra qift e kemi marë nga grekët, qiftin, nia e kemi marë nga slavët, slavonia, shkenia, Nda u kryua qiftë nia, shqipë nia, të dashur shqipëta. <laughs> fjalë për fjalë do të thotë skiftë ria. Ta një kuptoni, të shfarë ka ndodhur. Gjua shqipë është prishur fare, nuk është jo gjuhilire, nuk është asë gjuhar breshe më. Por në bas ikis shqiptarëve më të menqër i ja, ashtetit, në Shqipëri kush mbetën? Mbeti Sultani, Ramsi, Klani Bulatoviç dhe një grup gazetarës që kanë marrë diplomat me një arkë peshk, dhe që bëjnë ata e prishin fare gjunë Shqipë, e kanë shkatruar komplet, dhe Shqiptarë që kanë ikur nga Shqipëria, jo që skuptojnë arbrisht dhe gjun e buzukut. Lere i lire që është gjuhelene, plotë, pastër, por shqiptarët nuk kuptojnë shqip ato që filitet në televizion, nuk e marrin vesh fare. Dhe kur dalin në televizor shqiptar, shalatan dhe thonë që jemi pelaz, që të thot grek. Pelaz ka qenë vetëm në greqi, si koncept. Pelaz është greqi. Kur ata dalin dhe thonë që ne jemi pelazg, do thot që jemi grek. Madje kjo historiane e famshme ka dal në televizion dhe thot në luftën e Trojës, luftojnë vetëm Pelazg. Nuk ka grek aty. Se vërtet, në poemat e Homerit, edhe personajët e Trojës mbajnë emra Helen, por edhe a kejt mbajnë emra Helen. Dhe ajo nuk thot që të dy palët mbajnë bajnë emra Helen për thot emra Pelazg, po që rënësi ka pra emra Helen janë, që e si duashti dhe kjo më ka bërë shumë për shtypje, kura jo tha që të dy palet që lufton janë pelazg kunder pelazgve, dhe më thënë grek kunder grekërve. Pra jo ka rënë vetë në kurthin e fjalëve të saj. Mjafton afton të shikosh këtë intervist dhe të harojnë faktin që ajo nuk ka prezentuar as një fjal të vetë me pelazgë, absolutisht as një në televizion, vëdëm thot që jemi pelazgë, as gjë tjetër, dhe gërthet me të madhe, jemi pelazgë, Pasaj dalin gazetar të tjerë dhe thonë, duham Aleksandrin e mathë, është Shqiptar, duham Piron, flisë të Shqip, kur të gjitha tekstet e gjithra në Iliri janë në helenisht. Kudo? Madje në Dalmatësi, Kroatësi, Serbi janë gjithur epigrame në helenisht, ose në latinisht. Ka fjal Shqipe do të shikojmë në e që ne imi autokton, por që kemi bërë? nga që jemi njerëz pa intelektual. Jemi një popull pa tru. Gjua Shqipe vazhdon të prishet edhe sot e kësaj dite, po shkatrohet para se si vetuaj. Shqipëria ka marr kaq shumë borxhe nga Ramsi i madh dhe nga klani Bulatoviç sa që ne nuk do t'i paguajmë dot kur. Shqipëria është skllavëruar tashmë. Çdo gjë po shkatrohet me një shpejtësi të topit të dëborës që bëhet një ortek. Jemi në mes të një orteku që po bie në fund të greminës. Gjua shqipe, gjua arbërore, po shkatrohet para se vetan. Në filmat që do të sjellim do të shikojmë elemente të bukur, madhështor, por edhe tragjik, që po ndodh me gjuhën tonë të jashtëzakonshme. Prandaj, ju lutem shumë që ta përkrahni projektin ton, sepse qeveria zyrtare nuk do ta bënte gjë të tillë kurr. Ju falënderit për vëmendjen dhe mirupafshim në filma të tjerë shkencor. Nga sklavonia, bë shkjanija, dhe pastaj u bë Shqipnia. Kjo është historia e Shqipnisë të dashur shqiptar.